9660 armë të ndryshme krau, shoqëruar me mbi 3 milion fishek 7.62 mm. 778 mitraloz të lehtë të rënd, me mbi 600.000 fishekët përkatës. Armë kundrajrore, armë antitanke dhe mina hedhse, gjithsej 335 copë, me 119.000 fishek të mëdhejt dhe mbi 2.500 preda. 59 topa 75 mm, me 930 preda, 13.667 granata dore, 1.650 kg tritol për shpërthime e tjerë e tjerë. Peshe e përgjithshme armatimit të bartur në Kosovë, mbi shpina ushtarës dhe mbi kuaj, është 195 tonë. Nga kë grup janë pajisur rreth 10.000 ushtarë, dhe këta njerës të gjithë së bashku kanë përshkuar rreth 220.000 km rrugë mes shtigjesh të rrezikshme.